Andaj dini se Ebu Bekri radhiyallahu ta'ala anhu me parat e veta ka liru disa prej rabëve që janë bërë pasaj nga ashab të shuar të Muhammedi s.a.s. Mi aftan Bilali që është liruar me parat e Ebu Bekrit. Dhe zotniju i Bilalit do të e ka rrah dit për dit e Ebu Bekrit. Bilalit. Kër ka në Ebu Bekrit me ebli kësa po eshet e ka përmen një qmim që rabë si Bilal nuk shqitit asë për gjysën asë i pasurije. Asë dhe rabët janë shqit në basë të funksionit. Aj që ka qenë ma muskulaz, ka shku mashtrajt, aj që ka qenë ma i dopt, së të krymë punë shumë, aj. E Bilal ishte nga këta që janë më të dopt. Dhe nuk shqit e i shtrajt në treg. Mirë për Ebu Bekri nuk e kontestoj absolutisht qmimin dhe tha imi është, për ta blej, që parët. Atër aj për ta mbjën një lejt dëshprimi në zemën e Ebu Bekrit, tenton të se, ta bënd të këtë, qëfar tha? Tha, të ma kështë kërkuar dhe për gjysë në kësoj të kësha dhonë. Ebu Bekri i tha, të ma kështë shqit dhe për dy fish në kësoj të kësha ble. Se së është punë qmimi këto, se shumë duke e ble për bashkë e tema. Ebu, kjo njëri vlenë të one ma shumë se këtë pasuria që e kam.